Ish dhoma e tregtisë e cila do të kthehet në një qëndër rinore. Vijonë të sjellë reagime të forta mes Bashkisë dhe Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Nënkryetari Enno Bozdo tha se shqiptarët jetojnë në makthin e gjobave korruptive, ku bëhen prishje abuzive dhe favorizohen sekseret e kryeministrit Rama për të bërë ndërtimet palishme në qendër të Tiranës. Bozdo i kërkon prokurorisë nisjen e hetimeve për objektin e fjalë. Edi Rama me bandën e Inukut nga një anë vendos gjoba korruptive dhe shkatron në kundërshtim me ligjin dhe me procesin e rregullt prona dhe pasurisë qytetarëve, të cilëve u tha para zgjedhjeve të 23 qershorit se nuk do t'i prishte në asnjë rrethan. E nga ana tjetër merr në mbrojtje me policë dhe dokument zyrtar jo të ligjshëm ndërtimet pa leje të ministrit Veliaj në qendër Tiranës. Por ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Veliaj në reagimin e tij jashtëdyrëve të parlamentit tha se nuk do të pres 4 vjet si kryetari i Bashkisë Basha për të mbajtur premtimet. Ndallim nga luli që është duke u marrë me tramvajin e vet imagjinar, unë gjykoj që ne duhet të flasim për gjëra reale. Edhe jam këtu për të folur për një premtim që të dyja palët e kemi bërë. Ka bërë një premtim Lulzim Basha që në Tiranë do të kishte qendra rinore, ai madje do të hapte 11 të tilla në të gjitha mini bashkitë. Do të bënte kartë rinore, do të kishim kartë studentore, të rinë do të kishin gjithë shërbime falas. Po si tramvaj kanë mbetur vetëm imagjinar. Po si ministri i Rinisë, duke qenë se ne kemi bërë një premtim të ngjashëm, mua më duhet ta mbaj premtimin tim se nuk mund ndjek shembullin e Lulzim Bashës. Nuk ka vonuar sërisht reagimi i Bashkisë. Ky institucion nëpërmjet një emaili thotë se Idi Rama nuk mund të fshihet pafundësisht prapa ministrit Veliaj, të cilit i ka dalë boja para çdo qytetari, për gënjeshtrat e pacipa dhe kanalizimin e fondeve publike tek familjarët e tij. Ne e dimë se do fshihesh si zakonisht pas serioneve, artanëve dhe dallëndyshëve, por nuk do të mund t'i ikësh çdo gjykimi të drejtë të qytetarëve, që e kanë kuptuar se për ta ke vetëm mashtrime dhe kërbaçin, për veten dhe miqt kulaçin.